Grubi! Ky është mikrofoni ma grubi. Se mram nuk u njët e farë të pastër. E kam vu këtu në maskë. Dhe me thonë, sot kena dy prurje. Maska edhe mikrofoni grubi. Si vlerë këtë maskën, e kam marrë në Temu, e kam marrë lirë, por shumë e bukur. Edhe gjamat shumë të pastër. Kurse ky mikrofoni, se jam mësu me përtit, më falni më shumë. Kam fillu vonë me përdor mikrofonin edhe halo bërtas. Ky mikrofoni grupi. Ky është një markë që po ju tregoj ambalazhin tash që u afrova këtu. Edhe e ka marrë 30.000 lekë të vjetra. Është super cilësor. Ma jepi sekondë ambalazhin. Ui u, shkruan. Ui u. Ky këtu është. 30.000 lekë të vjetra ka marrë. E gjeni besoj. Unë e kam marrë në Shkodër të Red Electronics, 30.000 lekë. Besoj do ta gjeni edhe në vende tjera, po ka shumë rëndësi ambalazhi kur doni me e blej ky është. Është super cilësi. Varet se qa njihet tash ti këtu rreth e rrotull. Ju përshëndes.